Do të në origin aparatë. Nga një biznes i ndershëm. Do të thotë, të më sjenë për atë ardhën nga krimi. Pra, nga droga qëfë dhe nga krimi përgjësi. Fatikisht gjithë partijit politike, përgjësisht janë mështet ke njëzit me background kriminal. Sepse ata ofrojnë më shumë për asyën problemeve që kanë më mbrapa, po. Të cilët janë edhe, kanë edhe lek. Po. Kështu që si bëhet, si pas mendimit tim, kush është mënyra që mund zgjidhet? E para ke përzgjedhja e kandidatëve. Do të thonë 140 kandidatë që të ketë çdo parti, jo vetëm që duhet të jenë të purifikuar, shumë mirë personalisht, individualisht, po edhe me marrëdhënie familjare. Po. Faktet kanë treguar që dy partitë të mëdha, sidomos Partia Socialiste, në kohët e fundit ka pas raste të tilla, kështu po ta mohojmë. Zbesoj se kjo vlen debat. Po, e heqim këtë kandidatin te financimi. Jo, ka të bëj shumë kjo. Jo, ka të bëj shumë kjo, është kryesore, po tek kemi të thurë se nëse ligji i rekomandimit do të ka një fshin ai. Në gjë në gjë, nuk në gjë deri në fund. E ka fshi ligji, por nuk thot ligji që nëse ka çunë xhajet apo vllajin apo ku e diun, njerëz të tjerë të afërt, të cilët kanë lidhje me bodhe krimit mos të dalin. Po hoqi nga deputetët e kanë partinë. Moralisht duhet patjetër që të merret një iniciativë e tillë. Njerëzit të tjerë deri ku do të shtim se biografisë do bëjmë gjithë se ajo. Ja bën sistem gjithë që bën në biografinë. E para, e dyta. Për sa i përket financimeve, jam dakord me Taulantin që janë të pamatshme. Është shikë e vështirë për të dalluar që sa para mund të ofrohet nga njëri apo qoftë nga antarësia apo nga njerëz që kanë interesa të ndryshme nga partitë ndryshme. Po të pak ata që janë të matshme, ata duhet kufizohen. Pa je për kufizimin e shpenzimeve përgjithësi. Ata që janë të matshme duhet kufizohen, duke filluar që ato banerat nga po, nga këto sa më shumë ti gjedhosh është një tmerr i vërtet. Shkon nga një lagje dëgjoj, shkon nga një gjiten gjithë muret e Shqipërisë me lëshim ato dëgjoj. Nuk gjen dje ti sa kemi ndjenë, u kanë bërë shumë fushata. Jo, unë s'kam ndje, po më ka me rrukur i shoh. Dëgjoj. Shkosh nga një fshat, në një fshat tjetër për herë dallo, se me çao është ky fshati dhe me çao është fshati tjetër. Shetmulojnë ato flamujt. Leja është LSI-s apo të PS-s apo të PD-s, apo diun se ne nuk besoj se kemi ne gjithë. Pra jemi te kjo e para. Sa më shumë. Po. Se si pastaj në detaje, unë nuk më guxiu. Nëse pastaj është diskutuar. Po në parim këtu. Gjithashtu edhe spotet publicitare, patjetër. Ja, do i prek. Ato që janë të matshme, ata duhen pa patjetër. Po rënja gjithmonë janë ke involvimi i njerëzve në politikë. Çka? Çfarë më thani se ishte pjesa e spoteve publicitare se nuk e dha për spotet e redukto. Janë të matshme, po them, edhe spotet publicitare që janë në partitë politike duhet të kenë një kufizim të caktuar. Janë kufizuara, në ligj, e ketë përcaktuar. E di përcaktuar. Në 30 minuta, e ketë përcaktuar. Ne vujmë për zbatimin e rregullit. Pra, dakor, po të jam dakor. Këtë po them. Iris, është shumë. Po në kohë keni, ju e keni përcaktuar. Është shumë. Ajo që unë desha të them edhe që dua të gulitet. Po të trefishohet në pushtet elektorale. Është mos involvohen, mos futen politikë. Njerëz që kanë lidhje me kriminal, tani po si ndaluam dhe në këto zgjedhje. Unë prapë sa i dorëzojnë i parlamentin e jembe ani ta administrojnë ata më mund mos futin direkt ata, futin njëre që kanë lidhe familjare me ata. Edhe shpoj një dhe po jo, një pastrim duhet më. Pastaj qonit e 313 a parlamentin dhe jeni më ratë. Do saka, për reduktimin e shpenzimeve dhe kontrolin e financimeve të palishë. Qëfar mund bëhet? Së pari, unë doja që të thosha që gjitha burimet e financimit partive politike i ka gjatë tashmë të parashikuar akt ligj për partitë politike. Edhe mënyrën se si ato kontrollohen ne ka të parashikuar tani që ti jemi koshient. Deri tani nuk ka funksionuar. Pse kanë funksionuar kotizacionet, kanë funksionuar donacionet, kanë funksionuar, janë shpenzuar para.